Përshëndetje nxënës të klasës së 8, jemi në orën e historisë. Tema për sot është Tiparet e zhvillimit ekonomik dhe politik në Bashkimin Sovjetik. Po ju prezantoj rezultatet e të nxënit. Në përfundim të kësaj ore mësimi ju do të jeni të aftë të evidentoni masat që ndërmorën nga Stalini për rimëkëmbjen e ekonomisë pas lufte, të shpjegoni përmbajtjen e destalinizimit, si dhe të tregoni masat e ndërmarra nga Bashkimi Sovjetik në funksion të liberalizmit ekonomik. Le të rikujtojmë njohuritë e një ore më parë përmes pyetjeve të mëposhtme. Cili është kuptimi i ekonomisë së tregut të lirë? Cilat ishin tiparet e neoliberalizmit? Çfarë përfaqësonte neokonservatorizmi? Si e aplikoi neoliberalizmi në Britani Margaret Thatcher? Cilat ishin efektet e politikave të neoliberalizmit? Si dhe kush shprehi dallimi i Partisë Laboriste në drejtimin e Tony Blair, nga çfarë ajo ishte më parë? Gjatë luftës së dytë botërore, Bashkimi Sovjetik rënditej në koalicionin e madh antifashist dhe në përfundim të saj ai u gëzua fitores. Shihni festimet e popullit të Moskës në datën 9 maj të vitit 1945. Mirëpo pas përfundimit të kësaj lufte, Bashkimi Sovjetik vuri në duke dëmet e shumta materiale dhe humbjet njerëzore të cilat llogariteshin deri në 25 milion sovjetik. Partia Komuniste në këtë kohë, e drejtuar nga Josif Vissarionovich Stalini, shpalli mobilizimin e përgjithshëm të popullsisë për rimëkëmbjen e ekonomisë dhe filloi aplikimin një sër metodash, të cilat synonin rimëkëmbjen e ekonomisë në një kohë sa më të shkurtër. Punohej me një disiplinë të rreptë dhe me orar të zgjatur, si dhe u përdor puna e detyruar e shumë të burgosurve dhe internuarve në kampet e përqendrimit të quajtura gulag. Gjatë kësaj kohe, Stalini mendoi që t'i jepte përparësi zhvillimit të industrisë së rëndë dhe investimet u orientuan dukshëm në industrinë ushtarake për prodhimin e armëve të reja. Nga krahu tjetër nuk pati zhvillim në degët e industrisë së lehtë dhe ushqimore dhe përmes kësaj justifikoi edhe mungesa e madhe e mallrave të konsumit të përditshëm të ushqimeve dhe veshjeve në treg. Ndërkohë që zhvillimi i ekonomisë vazhdoi të ishte i bazuar në planifikimin shtetëror të qëndërzuar, sipas planeve 5 dhe 10 vjeçare, shteti ishte ai i cili përcaktonte çfarë dhe sa do të prodhohej, çmimet dhe pagat. Pas përfundimit të luftës, u forcuan edhe më tej masat ndëshkuese ndaj armiqve të komunizmit, ndërkohë numëroheshin në këtë kohë më tepër se 2 milion të burgosur dhe të internuar në përkampe. Bazuar mbi gjithsa ju përmenda, Stalini e përdori këtë situatë për të forcuar edhe më tepër pushtetin e Partisë Komuniste në Bashkimin Sovjetik. Në datën 5 mars të vitit 1953, Stalini ndron jetë dhe udhëheqja e lartë komuniste diskuton për formën e re të qeverisjes e cila synoi t'i largojë kultit të udhëheqjes të krijuar nga Stalini. Qenia e Stalinit me pushtet të pakufizuar ishte shoqëruar me dënimin dhe ekzekutimin e mjaft prej drejtuesve të organeve të partisë dhe të shtetit. Prandaj pas vdekjes së Stalinit, ata që ishin me poste të larta në drejtimin e partisë dhe të shtetit ranë u idi që të mos caktohej një udhëheqës i vetëm e i plot fuqishëm në krye të partisë dhe të shtetit. Ata vendosën për një sistem të ri drejtues të njohur si udhëheqja kolektive. Pjesë e udhëheqjes kolektive u bën tre figura të rëndësishme të Partisë Komuniste, të njohur si Malenkov, Beria dhe Nikita Hrushchov. Ky i fundit, Nikita Hrushchov, dal ngadal u vendos në krye të partisë, derisa mori plotësisht pushtetin në vitin 1956. Nga 1953 deri në 1956 është ajo e cila njihet si periudha e qetësisë, gjatë cilës Nikita Hrushchovi projekton planin e tij për të ardhmen. Dhe në datën 25 shkurt të vitit 1956 në kongresin e 20 të Partisë Komuniste, ai mban një fjalim sekret dhe prezanton politikën e tij të njohur si kursi i ri Hrushchovit. Fjalimi i tij paraqiste një raport për krimet e Stalinit dhe dënimin e tyre. Stalini u fajsua për dështime në ekonomi, për ekzekutimet e shumta dhe emri i tij u hoq nga qytetet, ndërmarrjet, institucionet, shkollat. Kështu për shembull Stalingradi u quajt Volgograd dhe po ashtu u hoqën fotografitë dhe bustet e Stalinit. Procesi i kursit të ri pra njihet ndryshe edhe si destalinizimi, qoftë në aspektin politik, qoftë edhe në aspektin ekonomik. Procesi i destalinizimit filloi edhe në vendet e tjera të ndikuara nga Bashkimi Sovjetik. Në imazhin e paraqitur janë ngjarjet që ndodhen në ato kohë në Hungari, ndërkohë që ky proces filloi edhe në vendin tonë. Enver Hoxha fillimisht hoqi dorë nga disa poste drejtuese, hoqi dorë nga posti i ministrit të brendshëm, ministrit të jashtëm dhe të kryeministrit, duke mbajtur vetëm postin e sekretarit parë të Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë.
Por kjo nuk do të zgjas për shumë kohë, sepse Enver Hoxha gjykoi që ishte hende e erë të lindte pushtetin. Me destalinizimin filloi edhe liberalizmi ekonomik. Nikita Rushovi propozoi masa edhe në aspektin ekonomik, kështu u vendos që ndërmarrjet të kishin disa të drejta në vendimarrje, të cilat lidheshin me prodhimin dhe shpërndarjen e mallrave, si dhe me pagat e punëtorëve dhe çmime. Kjo ishte diçka krejt ndryshe nga koha e Stalinit, kur zbatoi planifikimin shtetëror i qëndërzuar dhe i detyruar. Nga ana tjetër, u ndërmorën masa lehtësuese për zhvillimin e industrisë së lehtë dhe asaj ushqimore, me synimin konkret që të plotësoheshin nevojat e popullsisë për mallra konsumi, edhe kjo ndryshonte nga periudha e drejtimit të Stalinit, ku industria e rëndë dhe ushtarake kishte përparësi në të gjithë zhvillimin ekonomik, dhe në aspektin e ekonomisë agrare vendos që antarët e kolkozave të kishin edhe kopshte personale për produktet bujqësore për përdorim vetjak, po ashtu ata do të kishin një numër të caktuar të gjës së gjallë. Pavarësisht këtyre masave, destalinizimi në ekonomi nuk u realizua plotësisht, u vure që liberalizmi ekonomik ishte i pjesshëm, në thelb ai nuk e preku sistemin ekonomik, sistemin ekonomik komunist, sepse si më parë shteti ishte i vetmi pronar punëdhënës i drejtuar nga e vetmja Partia Komuniste, çka nënkuptonte varësinë e plotë të punonjësve ndaj shtetit dhe nënshtrimin ndaj tij. Në këtë mënyrë Nikita Rushovi e mbajti pushtetin e fortë brenda Bashkimit Sovjetik edhe gjatë kohës që ai qëndroi në pushtet. Ky ishte mësimi për sot, tani radhën e keni ju. Lexojeni tekstin dhe përkufizoni në fletoren tuaj të shënimeve fjalët kyçe, punë e detyruar, destalinizim, kopshte personale dhe Nikita Rushov. Ndërkohë që detyra e shtëpisë është ushtrimi 1 në rubrikën Rishqyrto idet kryesore, faqja 103. Miru takofshim në orën tjetër, më shkruani për çdo paqartësi dhe kujdesuni për shëndetin tuaj. Nga unë Mesuese Eljona, kalofshi një ditë të bukur.